Gjallë kush i gjallë këtë shpi. Lulisht. Lulisht hamamin. As ajo lulishta e madhe s'ka ka çu. E të qyqet atë. E more zë dikur unë e gjithë më çu e para që shte. Si me rrnu vetë këtë banesë. Jo që jem me dy cëpa që hajnë me det haj. Ymri ma shkurtun. Ti me apet ma mirë që janë që të. Qa bëj unë kur desim të jes pi kanë vetë që të. Oh. Mirë e keq apet. Masi po pështillet dikush. Her mirë, her keqe. Guten Morgen, mi katesh. Oh, qyqet. Guten Morgen. Apo shove? Ty me boll pak. Pse? Me dhe para mrosh, me dhe para të për me qopë të natën e lume. Ti a pushove? Po, mirë kom pushu. Sheqer. Shka po ondër? Gjithë shka ti me dhe parë ujë, dhe parë rake bërë, shitsha, gjithë shka dhe parë ondra është përzi me hajnë me det hajnë. Ti a pena i sen? Unë sen. Si ku mrajëm shkritu flit. Të kësha pas që trunin tënë me pushu një një jo më knaqë. Pse shka ka truni jem pitonit? Po i jam i lot, ja përshet çfarë ëndra, çfarë as gjumin si gjumë s'po më e baj. Ah. Më ka përzi diçka krejt, e lëm ja ti veç peshkëm, shë çklëk, shti kërë. Shklëk edhe në gjumë. Sen, as nuk një, as nuk di, sen, e. Aj, me, dhe. Rrafsh është për mu. Pa i zoti. Mirë mëngjesi, Mirë Nanosh. mëngjesi. Mirë mëngjesi, Pa a i jeni zoti su? thë gjumi e gjithë dekja i mi ka tish. Pa ti me. Nanosh, qa u bo, qa po mormorën me sabah? Kërë gjithë që të me Qyshi? nënën tonë të vallafi kështë i kalzu me da ëndra që i kom po të për me qatë. Pse, Nanosh, farë ëndrash? Të ëndrat përzime, gjithë çka ti me. Di kështu pak kur janë da ëndra pa tekst, pa her del diçka tjetër, her diçka tjetër. Pa, që- mirë, si ta filma horror. Pa kur A farë keni do me pi kafe, thonë. alo, a jo, a? Po me ka tri, kena pi kur, pa të me i pija i vetë ca u qumë. Po, hajde, Nanosh, se veç veta, ta Hajde, mi ka të është nete ka i kafe. Jo, va, qka jam i bërë ma të mirë. Aj, qka jam qitë në nënit. Unë e pe di që i bë qika jetë ma të mira, pa një herë një tone, Aj, një na kafe dyja s'ma bëjmë qite. llaf. Na dyja bëjmë llaf, qika Jo, jam jo, qe. Nanosh, që, që Ha, tonë i qe. qe, sa hora. Qohet me ma boka. Qysh ma një herë një tone, një kafe s'ta pina. A e bese e pin, kur sa lulja këtu qes. Shkon kjo në punë, na dyja pin kofe. Mu ka mu shme një s'din me qitë kafe. Po Falë që vallaj edhe si ja kom zanot. Ma Ej. mirë po të kallzoj drejt. Ba, dhe dita, vallahi, ma murë me në tuk s'po qetë kur, Jo. diçka së në regull. Qa Unë më jo bën? që s'di, po pse jo dyjat ma të reja se unë pse si qitë një. Po që edhe lulja këtu na qet, pim. Po i qetë, i qetë lulja, pi lulës kom pi i herë kafe, po pi teje, thash. Po se kom zanot, e mi ka tesha me botash. Kërkosh se ka zanot, as kërkosh nuk ka qef, po është reni ka herë. Aj, Hajde, të le qes për jashta. Që, Kur Nanosh? dalmi. Po, qetë He për që jo. qa telefon, jashta. Nanosh? Që ka do, Se ta derdhi kafen tani në këse. I tha me mami kur dalmi jashtë qes kafe. Këtu a lulja na qet lulja. Jashtë që kamarieri, oj mami, jo Po te. anja, ma unë e paguj, kjo e pin. Ah. Aze. Ah, porja. Po, Porja, ti kryn, krejt, vëllaj, ta kthe ujt për pijet që thëjnë. Po, Nanosh, a kina i parë plani, a çfarë plani është kia? Ty beja plane, s'po di. Që të këshyra ma heret, sa kesh në banja, Po. pi gjashtë veçut jam. U, qaj të Po thomë, ti be, që diçka dhe borë këtë më qitë, e këshyra që atë, Qa këqyre? ish dita ndërkantore e bijave. Oh my God, qaj të thonë, mëri? Po, si E këshin bo maj me lesh dita ndërkantore e bijave, në këtë Evropën ish një ditë, në Kosovë tri ditë pe mojshin. Allah, hile mos më shërdha. E qa atash që këka dita e bijave, qa mi u bot tash bijave? Qysh më qa mi bo me i thirë? Kanë moj mi thirë? Bijat me i të bu për çka dita e tyne? Qysh Allah. e dita e grove, dita e shtrigave, dita e shën Valentina që është ai po, Valentinës, dita e vitit të ri, Bajrami i madh i vogli, këtë të farë. Nanosh, kur këka ke farë dite? Nestra, A, jo, më vjen keq, Nanosh. Na nesër unë e mami s'jena këtu. Qysh më si jena këtë? Ja, nuk jena këtu. Ku dreshin jeni ej? E kena, e kom porosit një vill. Qysh e ke parasit mej? I kom thirr ata në telefon, i kom thonë, alo, përshëndetje, përshëndetje, pisho do oferta E sot ta mira. bin ata këtë villën? e? Jo, na nështë, na do të me shku atje. Po e ti thuj e kom rezervuaj qyqe Pa se dhe. peqi përre me këtë nënën tonë dhe të fëllnit ka hup. Po ty be, nga. Nuk keni bo si dy bashkënjoke këtë. Nga më tash krena. Edhe e, e kom porosit që ashtu e kom rezervu, Po, edhe nesër na kena me shku në bug, se e pe që kish ro burë, e pe në Facebook ata qiti që kish ro po ty burë. be kish ro burë. E, na kena me shku në bug, apo vjen edhe te? Ku me ardhe ej? Në vilë me neve në bug, që atje se kish ro burë. Po zëtë e një miri, unë e mi hyp skia, me thonë, Ollko Miradia ju ka hyp skia. Po nuk thojnë, o na, no. Qysh me i në këthena di që kesh mi hyp skia? Ma mi jam ju hyp, vëlla kallzoj sa mirë ju hyp s'kjo. O, qika e ma për para, a di sa mirë ke bo që ke rezervu që atje me shku në bog. Kena mu knoq, të i pskia, sojave, kena mu shkri. Jo, ti, Edhe jo. te ke pundi që apo ma merë me i këto, po shkujna veç na dyja lema këto në shpe. Po me jo, ma motrën e thash vet. hajt se gjëna, thash Po, te. çmoj Ja, ja, për që të në sel, lakmis për jo marrë. Jo, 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 Ndash për lënë e gojën thirrën, ndash për se më thirrni njetë se kam me ardhë. A për që ju ke hyp ti skia, ju ke hyp më ti e di, vëlla e vrejë, që e skia Ma, vje. ma, knosh, Po sa kur ti ti be, vje. edhe sejes. Shkina. Po ti, shkrihet Pa, sejke. Jo, na është sa të ka vend edhe për 3-4 veta, se ajo villa është e madhe. Po he, jo ty be se më intereson, unë po ta si jam i të bu bia ty be. Çfarë bia shalla i lele se kanë marrë verës, ato një janë 6 mujt vinë. Mos baj Kur dole. bëj verës, e ti alo bërë të roti ke thet verës, ditë vje vera, a jem gjolla si jema. Ato veç në verë vinë, anë është e eden. Po jo, moj me bo këtu luk për... E, kush e fshin, kush e man ato bijat? Ti i man a kjo? Qika Po jam? me mi mojt, Bijat moj? Kush ju gatu në kitë, na përshkojna. Mori ato këtë zëjat janë gatujnë, hane, pine, E di unë sa fshine. zoja janë. Na Uf, është uf. Se të cilla me shnër se tjetra. Na është harro këtë farë ideje, këtë farë oferte se na po shkojna, kësa në të gati i kena, për pak po nismi, veç tash, a din Po. mos thush, po shkon, s'po më kallzon, qysh po ankohesh gjithë, se zakonisht edhe të, ta kalushi ishe anku, kështë thonë, gjithë shka, edhe Kur qysh është të. po më anku, anku, na normal. Se Jalla. kam qef me dit, në shitërën shkëf, kam qef me më kallzu, e jo me, Ani qef. më veti ku shku aty i bendisha, që është majtu i bendisha, robi i shpis kua. Ani që të kallzuva, të kallzuva. Po, Më ka faleminderës, për E. kësi havë që më informove, E. unë Edhe dhe mori t'luta. kuh pa mu. Edhe ta, Vjen kalu, ta kalushi mi ka qu parët me shku atje në bug, e ai mi që edhe për ty, po të mazis po vjen në kus po ti jepi, qa me ti jepi? Po. So pore më i ka qu, Valla mi ka qu 1000 euro. e për mu so, Po që aty bashk, sa i tha Po. shkoni bashk, tash ti s'po vjen aty parët jesin tone. ngës po t'jam shkani edhe amore kuh, zëvatjet këndshme. Ani pra hajt na në shpro se po qohëm, na po shkojna. Ajde vëlla knoshmi. Pe ne maj Jo. kafen që po gutni, ma e puti Knoshmi për ju vëlla, presin ani atje bo me... një mija dhe të mija do. Kështu, kena me thuj ketë. Ani mon skia sa kom qef, kuku. Jo, qëti, janë rrë me skia Ko, gruja, ko. plot, skia. Jo, kjo në Gjermani e shkon në Mm. Zvicër dhe atje te, te malet e Alpeve. Jo, ti ato. vrehesh kështu që ke rëshit, po ty be, herë skia, herë saj, po ty be, jo ty be, Po për me rëshit. mira me jo. fshit, pse Po, është apo të jo, jo, pekon po e ty? di, valla, mirë, se edhe ma të rëshit ta si bia, si nona. Pse na nosh, a jem, qa e të thonë na nosh? Po, tha me rëshit me seja, po thani me skia. E, se s'ti di unë e forit, s'ti din Po, kja, bash. se unë e ti di. Qa po den maj të esha, mba den maj të kohëve të punit, je bëhe me aqme. Gjithë jem ka na nosh, gjithë jem ka në meqme. E që që ku ke mas të pa mirë, po të rënë. Mori ky rriti që më thejshi atëherë moti me rifën, pordhat e urit a që më thejshi. A qaj është alo? Qaj është. Po më ka metën kry se kesh të bu gre më ndho, me tani e pas na harrun kry, po që tash e hekin anësh. Se flak veç pilidhe, se Qa po të me zla ftyra, qa pe i qetë, mare? krema na nësh, qa ku mi qitë. Qysh me i krema ftyres? Krema, vëlla. Ai, u, jajra, krema, ka kanë ata që po më nene. Po ju më ajro krem, shek, ajro, je pa shtet na nësh. Po ty me të më i krema, qa dita Krem, one? krem. Jo euro krem, po krem. Abden. Shadi kjo, qika, shadi kjo, gërgjur plak. Uf, E te po de fort. Uf, krem, U, ku na ke bitu ti? dish me Le, fort, moj. u, te U, te me qika fort, je, s'po di që do Klumshin het. atë durt sa të mirë ma ke bo, Buf hajde, mirë, fol ti. mam, buf. Pas bo mirë. Uf, Faleminderit Mirë. shumë. E, hajde na nësh se e kom na. Hajde sa filxhana hi kipi shtuj kur të peshe dhe kafën tonë, e? Ma se këni shkani me kanadzes. Qysh të E, na nësh që ashtu, kujdes. Më shili dyrt natën, se po të hekush. Po, Kush ka më mi ej? Po, Hyn dikush, qa po di unë kush hyn. Gjithë e mshelin edhe pa më thonë ti se s'nuk ka sirë Edhe kur dil se ti pa dalë s'bohet, pa shku te rifa, pa diçka, kështu që kujdes më shel ma banesën se po hyn kush a diçka. A diçka, lene ketë më shkon heq. Jo, për po shkojna që Ani mos e më shërdhe ti po më kallëzo mua kur i di unë këto sene, unë ti kom mësu ti, unë të të mësu gjithë të thonë, e herë më shele, herë qile ti tash mu këshe pa mësa, me që, që e bo budallice? Po, na është tash ke bu gati 120 vjetë, na është ti po harron. Kush më 120 vjetë? Po nejse dhe heqa që ato 20, gati 100. 70 jo më i për 80. Pa de, a paka, ja ka nisë memoria me të harru. Po se din as kur e kanë regjistru. Hajt, hajt më së më shërdhe ti, Po, unë as në horoskop, si jam së më kanë regjistru këtë nërë s'kam ditë a pishe e 14 vjetë. dita. E pse ti çfarë shej në horoskop? Unë jem Wasserman. Qysh? Vaservog? Qa po thash, Mari? Wasserman! Qa o Vasermani, mam? Ujori. Ti dhe dëkësh, dë vrejë kështë si e lakt. Valla, po, qa po dini noti? Jo s'po më njej natë ti dhe hes. Unë e mbritsja. Qa po djen noti? Qysh me Kokë brici, fort. brici opja ma shkollë. E, po, britsjape, femën. Ui, e marrë. E pranoj vetë. Qikës te? Vallahi, po lika ka. Me gjithë Në po sy thonë, me po vallahi, po. Ja pa shqu këne hajrit. A këni njët me shkua? Po, shkum, shkum se na le. Hajde, Hajde na shkum, nësh. Hajt, më mos më më mos mos më la. Hajt, mi Hajt, katesh. kishe po të Hajt, hajt. Hajt të dha mor, knaqno. Qofën e thefshim atë skia. Hm. Shehte. Shkojna më skia, në bëg, në rëgë. Hajt hyq më një qofën. Shkoni ku të dani. Shyqyr që po jes vetën knaqna që të. Bile bile jo vetën, po e kam një farë plani vetë sa të dolin me hin left. Bye, nanush! Bye! Kalon bukur! Kalon jo! Ku në thëjnë qafën? Qile gjysë, qile? Pas në lëshune, në mikrofon. Hamle? O, e rifë! Ej, me radiue. Po që shjaj mëtër? A pasha zëtë me radin nën jena gjallë, jena shnash, jena rahat e nu më deri që të. A këni, a këni shti shparetën e qiqe? O, shti, shti, zi, po ku me shtin bones në shka jam o thajta. Ku, O, ku thajta. mërdhim, u mërdhim, u këthy dymni edhe herë. Na ka marrë nati lë shka jam unë vrëzue. Ty be bëll, bëll, ka marrë mirë, të qyshin a bon, na pëplit tepër s'po bje që kiqa. Pasha zëtë po lajtë në bu po dhe kur zi. A i një mirë ju, a i një rahat, a këni pëshua. E me radi kena hongre, kena pije, kena pushue, ai tul me pushpika, që të duhen kështë të së të beri kaqë. Që U. se posh grave. A vetën një? Se ka vetë. A po vjen, a po vjen ditë unë në banesë Allahile. E kam një farë plani me bo. Më i herë vesh dhe ti fshi të dur më radë se që më shumë po një kam. Jo fshi që ashtu edhe mos hajde me dur të lakta. Ani më e them, po vesh po i fshi e po vito më. Hajtë se ty për të pashangu. A keni maj që është dita ndërkombëtare e bijave? Kush i me radi? Telefon e po është vallo e këshim bo festë zyrtare në Kosovë, tri ditë me festa ishin. Asha zëtë nuk e di lë s'kam të edhin që në telefonin pas sa asi ishte vesh ty bën difsha. Hajtë se të ka të zej kur të vesh, hajtë. Ani hajtë se po vit më radi dhe si fshi të dur shto hajtë. Hajde, hajde. Hajtë se një jemi, hajtë. Jo, me radish pa bëtë losh. Hajde, hajde, kam e të kalzu, hajde të bojmë plonin. Pasha zëtë, edhe me një farë liftis kërqysh që kanë punt. Hë, qka këna ka paut? Largë lërë qka jem, ha, qka i të këqyre, qa po ndodh. Uuuu, au, pasha zëtë, s'po më nreshe shpjena. Erdha. Hë. E, vallohi, hes po sukati. Heq. Hë. Vaj, më radije. Hajde, Arif, hajde, është si vera. Të ngo. Me rade, ua të ngo. Qysh A, je? zëllë, në mirë. Tash vallë, dhe A, vallahi, të ngo jam orë, me rade. Të shkollën potën, vallahi, dhe dërë me mi pot. Se më i shkollë që ishe me talë shu liftin. Po s'fa lyfti lyfti, s'ka jam, të ngo jam orë. Ha, Vallaj, qysh më je? ka mush menja po tu të shpi lifti s'po kallëzën. Po ja të kom kallzu si kur pe dridh ka herë më rade. Se të pak men si ki po të mira. E, qatë që më kanë metë, po më shkëngëllën, të rosha adet më rade pe kotit po. Ja ty bes po këzaj ma mirë, kështu po jetë se në kom. A që është jelë më e trem. Mirë, Po, kur qa, ma po. mirë si më kanë. Po, elhamdulillah, pse qa po, më rade. Atë dyja i përcilla shku në rëgëv. Kua? Në rëgëv. Qa ka jepë? Shëne. Po vërtet shdet pas. U, sy që të... Që ke Sa pa më rade, për qa në gëvë. Mi u hip skijam. Pa qa kanë me hypë të hypta janë më të hypë, Po edhe një thanë valla. Dona, Shkune një tri dit jam vetën që të ka më knaq. A lum, ja të lum, ja më radi, Këri, pa ka lënë mund së për shumë. thos, shtra ju lëtë, shkem, ha, ha, E më rëvesh se thash telefon çfarë dite është pi nesër. Qa ish më rej farë plonin e mjekonve, qa po thunë e mjekonve më Po është radi, tani mjekome mëri, ndërkombëtare. qa ashtu më i ma që të ke telefoni zonin? Ndërkombëtare, jo në mjekomve, që i të thonë. A ty bes pa dje qa ish Dita bashkë. ndërkombëtare bio mërish, E sa më bo tash na me bia? me i thirë mëri tri dit jena vetë është me të kënos. Pa sa zët, thirë, se vo po e më radi. Qysh se se vo, me edhe më ka morë molli, veç me këtë dy shkeka që të jeta më ka bo zi. Thirë, thirë lyë që kem rënë se se vo, se ku ko Po bia, ty, ko, pe pjani ren, pe thirë Amrin, Ha. pe thirë Ikballin, Kimetin, Shpresën, Faketin, Ganimetin. Sa se pa më radu ko. Gjasht. Gjash bia. Po ty A dhe po ki të ven thirë më radi ballë, sa dhe. Qysh më i shkem vend gjën e gatë, po dhe Të jem me tri sëba. Se cila më e zëja se tjetra? Pasha zëtë të thërë thërë dhe i nërën Po lësh, pasha zoti po që si tash. Ha. Po, kush lum ja të për këtë shpirt tonën, se vo po bë me bia, se me bia ba njeri, se vo. A ren pi thirë më rade? Ren, ren, Hajt, po. thërë. Alo. Amria i një mirë. Mirë jem, shnash jem, jo, jo, kur gjë të res ka mëre, Ah, shë, që të me rife një në, lum. selam rifa. Ha. E jeni të thirë në, nëse ty pa të thirë njerë, se taj du mi hiran mi thirë krejt as një s'pedoj. Këtu në banes me ordh, me nejt një dy net me të knaq. Me rrethmijën, thuj, krejt. Pa pa dhe fëmin me rri krejt, pa thet rifa. Ah, Krejt me rri. Po, kush? Jo, jo, të dy shkekat s'janë këta. Jo, janë shku më zërat me skia në rëguar. Ma t'ju hyp, thuj. Me rëshit. Po të edhe një thash vëlloj këtë, të rëshit të unë për i vakti. Do të janë zhit. Hajt mos të marrë kuë, ma shumë, qa është të merë thëmin e nesër në sabah këtë. Ha. Se për thirë i ranë. Hajt. Hajt. A po vjen më rade. Po, po kjo, Me fmi krejt. e konfirmoj, tha të bkije, në nësh, Thërë tjetër. fit t'i laq. Në shë që se vo plë s'kam që shkoj Cila ke menja. dy ta ikballi. Që shkoj menja, mëri me bo këtë nërë. Të shkoj. Halal të ky Mas ja vëlloj. dita ndërkombëtare bijam Hanë që mos mi dënja ke respektu. ditë renin lë s'kam se tash s'po i dojnë shumë bijat. Allah! A ikballe! Qa Po që shje mare? Ty be mirë jem shnash jem që të me rifen. Se lom. Kryem kry selam po të ban. Ha. Vendosëm që të masjonista dita ndërkombëtare e bijav, me të thirë edhe amrin e thirë ma e konfirmoj ordjen, me rëdjolin e hajde. Qashtë. Non sabah këtë me të pot vizatuna, më rëvesh. E, qashtë? Mirë jem, pa pa shnash jem, Tjetën thash më ati. kanë s'po më në banë mëri? Jo, jo, nuk janë këta të janë shku më skijot në rëgëv, jo, jo, se me konë këtë si kësha thirë, O dhe thuj ke me rrit. pos unë e ri pa që të. Po, zës. E, qashtë po, ani, hajt, hajt mos marrë kohë, ma shumë qashtë nesër në unë sa hoti këtë, merë edhe djallin. Hajt, hajt, me njerë kafsh, hajt. A peshe. Folat më unë edhe Hajde kje. me na peshe, s'më një bojnë, kush s'më një bojnë këtë dy qyet që me radi. Ha, thëre tjetërën. Kimetën. Ha, ke me të thuj, hajde. U, ja ke ka dhe numra, nalë që kë është i sojna. Ryse pe thirra e kanë, lajde pe thirr lule në pesha shtris. Ha, Ej, Kimete! Pa që je mare? A jeni mirë këtë burri e djemte? Vendosëm që të masjanista, a pas kenia? Më dres jeti të najnin, të s'letë sens të ka përce ty. Dure, janë Mas e dita ndërkantore bia, patëm qef një të bu që të me rifen jem, krym kry. Selam. Selam po të bënd, fola. Falimin edhe kjo ty. Po. Faleminderit, dollë. E, me rrit djem të nesra nënë sahati këtë mbanes të lulja. Me radi. Thuj ble fishek zjorët të kollin krejt. Ble putuart atë të kollin t'ja kojnë. Me rrit dasi fishek zjore, dasi raketa këtu për të. Putuart atë të kollin krejt të kollin. Kush në tranan mëri? Qëlla lule, sa është lule këtë, ja. Veshën e ri, pa jenë ja tri dit jem rahat pa të, i ka hongë dresi që atje shku e më s'kijat. Në rrugëve. Hajt, nënë sahati e lanë edhe atë tjerat me ardhë. Hajt. E, u bo, u bo, hajt. Nosh me radi le të morin putuart atë t'ja kollin krejt. Kur të vinë do të do të do të ta grajesen. Tero, sa tje se këtu Të ta po grajesen. lon sheja na i Të ta ka grajesen këtë të bojnë qashtë. Ha, shpresën. thëre. Shpresë? Po qysh je nënës? A jeni mirë? E, no. Në mjem shnash jem. Me ripen që të kryem kry tybe. Selam, oj dodë. Selam po të banaj dodë. Qashtu po thet kja? Edhe kjo po të bën. ty. Faleminderit. A diçka? Ha? Kena vendes nesta një të bu këtë në banes. I thira edhe atë e tjerat, veç edhe veç edhe ty ti ke se se gjojsha numrin. Me rrethmin e nesta që të nonë sahati me orë me të knaq. Krejt qashtë. Me, që s'peton Allah ile me rëdha dy shekun. A di që thëshe e kam një kështu, se mos po bëhëm kallavllake që të në kuzhinë e shtrojna. Po ty. E ani, ani mas e keni kirën me atë farë gepekun për mi që të dy shekun e me... Ja, ja, jargona e si e beke më bëllë, veç a di kështë dy shek s'kishë, veç atë dy shek merë e bëlla. Jo me. Hajt, nesta nënë sahati këtë. Tana i kilë, çka janë tana. Pa shihemi, pra, po. Jo, qysh dush, qika e ndash merë harq me vetin, ndash të e den. Të e di qa honë fëmija. E. Kjo gjithë me harq të vetë. Oh, a halal e kë. Kese, Që na fak bardha. O, bo, hajt, hajt, pra shihemi. E meshme me rati. Tana i bjen me vetë të bia të Tash, që shtë. faketin. Thërë brenera i se vallohi kanë largu me bia me krejt qyqet në qa pretën. Shkuj. Allah! Fakete që shini, na mjem, shna shijem. Mas e është dita ndërkantore e bijav, nestra, thash t'jo të bëj këtë mbanes, ta kalushit këtë. Po, po i kom thirrë dhe atë e tjerat, këtë po vinë, këtë e kanë konfirmu ardhjen. Pët. Po me rëqatë së nxjerrë, dash që para kësijove që jem pa të morë me veti si flajshin fëmija. Që të në kozhinë e qesëm këne pi trepezarie, se edhe... A? Po, po edhe dy shekun shpresa pe merë. Sa duash. Ty i be që është dush, ndash merë harq, ndash mos merë. Merë edhe një komplet vu e lahile. Fëmijëve jau përzhitum sabah me rati. Rifa po thët fëmijëve jau përzhitëm sabah, po. ha. Jo, jo, të dyja s'janë, ja, ja, veç na jemë. Ka thënë kë. Jenë shku dika ato, Shofe, hes dika. mos tanin. Je, je, hes. E di që si bon, po s'janë këtë. Hajt, hajt. E u halal të kë. Met edhe, edhe gonja met. Thërë bredhe, thërë, thërë se se vo vallohi, e u halal të kë që të bëve tana. Gë. Mos të hape se Po për pak e thira Ganin atë strejaxhin. Ganja! Qa po të vinë strejaxhia e Po me gë edhe ai në ndresi. Thërre Gonën, thërre Gonën, hajt. Ha. Alo! Qysh ma i këshon Anushin telefon as po ma nxjerr numrin ai qyqë. E, këtë gjithë bën hajgore. E do dhe ata gjithë. A di qa ka të re? Qëre ljo pa ple, mos ba me hajgore se për i me të thirra. Gjithë o konë dresh. Që, u, kënas të kesh. Hajgone! Lebe dhe të knotët se gjë. Nga ma dres! Kush pa konë që aty më re? A halo që ashtu po rrehena? E i konë, një, dy djelë, kërshëm. Pas kanë me kallë këty. Jep jam ka i shëplakra ata njënin atë qesh, njënin këtë qesh, po që po i le bashkë? Je. Nestra këtë me të po nënë sahati këtë i kom thirë veç edhe ti mete. Po të bojmë hallakon këtë fest, po të bojmë. Masi është festa ndërkombëtare e bija e qiti edhe në televizor, e në Facebook, e në të naun. Jo, jo, veç kom e di që kjo temperaturë që ka ndryshu se që ftohtë. Mirë jam, s'jam me grip. Pa, çfarë gripe e thu je i? Ha, që edhe një roft gripi, djem me sa si gjonë, vëllaj. Në të kryq mi qitë ata dy s'ti gjonë sen. Shuj me se gjëna i mradi më se ngocë. Krejt, krejt me rredhat vëglin e krejt. Po. Kallë në krejt, krejt. Hajt, nesër nënë sahati këtë. Ha. Mirë, ballë më rati. O, kena me te Hallall të kyë, valloj kene ru, hallall të kyë. Zëve po. Jo, më radi mirë bone. Ja, pa. Vallohet. Knaqem që të të bëhëm. Valla më radi. Edhe po më duket gabëve. Qa gabëva? Ri. Që pone që të bem, ku, ku. Qysh me i gabëva që e të thonë? Që i thire gjithë këtë bija, valloj që po thurë gunuzima, që bone, valloj gabëve. Valloj në gabëva, heq bijat e mija i thire në banes, të fëmija vinë të dojtë e vetë, këtu e të vllaznia e vetë, pse që, çfarë gabim, e di për çka e ki. E di. Haj, me radi, shë, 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 janë një se di. Shë tash ku do me i që unë që s'ta thira Florin, ku vja maj Floria pi Gjermanie për dy net? Aja, valloj të rrit nera që kur nuk e ke do pe bija, kur. Mos me nëse s'më shkaj menja me thirrë, veç valloj, aja nuk vjen pi atje, s'kur s'besoj që ndash me thirri, mëre. Jo, lue, që kam të gëzë zemra që pe nera këtu e bija. E pi Sa po thu gabova për çka mëre? Se kanë harrue, pa te e dhe çfarë e bikin shpi. Pa, pasha zotit ka koll, pa te e dhe që vesh një vim ju bo seneve, tri o dhe si nonët ma Ka ne ki peshka. fjallën e rifë, që e që po më sillë rrët. Per kanë për lue len, Shih! pasha zotit ka koll me barët. Po i vallohet dhe të kallet vetë se me nisën e me prit lulën, ndej të më lejen kjo mi thirrën e bijat e mija 10 vjetë do kisha. Pasha zotin në po mënyrë na bëllë, s'po di qysh besh tut, na ka... Ja bëri, A thash ne sa kom tash, gabu, thash s'ka bona, mëri bone marak. Jo ti me dhe vitet e kollin, këtë të ronë flokën, ja që i që pes pare si jepi. Tash e ki edhe me kateshën e vesh jam re. Au! Në dhe t'jam re, dhe t'jam bo bërgjise, ngërë s'po t'jam, flokë ajo dalë. Tut në pas bojnë ai sen. Oj, me radje. Kujna ma i me i bo? Pasha zotë ty, me qavin këtu e bija shumë. Shumë me radje. Qysh me i me qavin? Zysa ma shumë i kanë kerret e veta, Amrine i këbollin i bjerë Rahmoni me këmbi, Pa, Fakjeti e ka burri vetë kerrin, pa. me apo me, me farë Citroeni ka kësi C5, Qa pa thue? tipit ma të ri, nejse gjashtë si shtash më duket ish dalë. Oh, Shpresa ka kerre ka xhipin e vetë si e vozit, a keni më i shpresa po vozitë xhipin? Xhip! Po, pasha Po, ma zoti, fa jo. borra xhip nesh. Fek, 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 fek. Tjetra? Gonja që ashtu e kanë kerrin e vetë. Ato edhe mos me pos hiq, Alaudini e bjen. Po, ty e be. Po, ty me kimetin e bjen Mensuri. Që ta na pas kanë me qa me orë, se Se besin punë, që atje vallaj pishte dimi ka gjajtë cë, po, po, besi po punon këtë farë ngrëhtërën e, që shpje thejnë atë tash, Sheqër, termostat. Termkullja që është e. Termos, pa di lë çka. Termokësa që është Oh, kishin termostat, ani lë, Që e nxenë Prishtinën. Krejt për nxenë. Flokën jam qiti. Por për nxenë. Do t'jam nxenë. Që Allah zharov ja ban. Kimetën e bje Mensuri. Jo, po vinë, kanë qysh vinë, po vesh mos me pas me ko këmba, ko taksi sa duhesh, vëllai, po t'ja që jesëm flokën këtu po të kënaqëm, po njëherë përnojmë, po ma njëm fart. E, moj me radi. Vasha zëtën, e ke fitue se vopë zëti ta gëzëft zemrën lyet shka jem. Amin edhe ty, inshallah. Veç që s'po i harroj këtë e bija i me radi, po t'ja po i shej kanë harru, s'jav qelë kush derën, oj me radio, s'ka kush me i morë, ja të flliqta, ja thmija na kallen, ja po bojnë pa fshi, oj lë çka jam ta bo Zot dritë në dyje, që s'e ke harrue. Me ty bashkë, inshallah, me ty me dhe mbofshin thmija pa fshi, pa fshihen, pa një qka. Asha, zëpi kanë harrue me radi, kanë harru s'ja qelë kush derën, bijam. Wallahi, vallë keq, Zot t'i vraftë, qysh mos m'i dasht bijat. Wallahi, po më çudit këtë gjeste jetë, ka që mirë. Hallall të gëft me radi. Mari, që po çuditesh, unë gjithë im kom për bija, gjithë i kom dash, gjithë i kom respektu, gjithë i kom neru, gjithë i kom të bue. Ka lonë që atje ka lonë që si thret kosha ke po. Zot të gjysi, lash qysh me lonë bijat për mas dëre mare, Wallahi boll keq, ha. Sëjre me radiat, shka ju në për pak, dhe të shpia. Shka shka nesër në unë sa u dhe ti me më vizatu A mo më vizatu e. Qysh ja? A një lyë që jam falimine si i thire ta bo Zoti dritën Po në që aty së je. më pite, krelone, s'ka të kanë Qatë po, qatë ka qëllu e. Për sa këna investu 4.000 euro kuzhina, aja lulja dhe dhe i përzhit vët në plin. E që, që ke investu 4.000 euro Ajtë se na ja përdorëm këtë kështë me zot Allah vit një mëjtë, qka dush, këta në të mirat për E shtrym. ty be. Ha se i ka në mëra, dhe se kam tranillën. Ma shek, më rishka me kana gjes. Se qyshe bo Po re, kom një lëtë, i një kruje, dhe ke se po i E shka di me që në kana ploka në gjes. atë ven, ha të vratë boka. Përshëndetje i do të krejt miqve mikeshave, krejt juve që po na përcillni, po na kqyrni, po na nderoni, po na respektoni, Zoti ju nderoftë, ju respektoftë tonëve. Shumë faleminderit që jeni me neve çdo mbrëmje mezi s'po pritni me na pa. Unë ai do dhe kisha pas një lutje ju që se keni bo kanalin e baskis subscribe se vallohi edhe nuk po di qysh me i thonë se po keshën krejt ka herë ri pas po din po pa shkëll bënë subscribe kanalin e baskis në youtube e qa të lësh ka jam i keni tana senet që na për çdo natë kena me qitë pe juve me radi Hajde bre një mama pak lyçka se te dhe që po As kur nuk din me vazhdu mos ja nis Hajde vetë. bre lyçka që ma një mund Përshëndetje. Ju përshëndesën në emën temën Miradia, bashkë me Rifen, e, i bashkangjit në edhe në urimit të sajna Zoti ju pofte ju nderofte ju rujt, e ju falenderoj shumë që po na e bëni subscribe juve që e keni bo, e ju që se keni bo, Allah hile bëne subscribe se pa pare është me bo, nësa ma kallabllak më bo ma mirë është edhe shembull i kisha lut juve që keni Facebook, Muni edhe me shpërndo, në një video që ju pëlqen, që ju lën përshtypje ma fort, me shpërndo në Facebook, e shohin shoqnia ju, dikush që s'na ka po, e dikush e dini që është shkar numri të rrit, ndoshta me na nimu, e me na respektu, e që është edhe kur nuk din vet, mos ja nis me me gjys, e më më thirr mu se ty i bën pa di ç'a me thonë. Dy e çka ma, që janë edhe një dy fjollë. Hajt. Edhe një herë krejtve ju përshëndetje, ja Rabbi Lole, mi që po na nderoni, ju nderoftë Allahi me të të mira që keni. Mos harroni në kanalin e YouTube-s me shkue, me preke, me klikue, me bo subscribe, aty të rrek. edhe na shini neve, Në Gjermani pi thëgjnë aboniren. edhe aboniren bane lyë, çka jam haq Qaj tash. subscribe anglisht, gjermanisht është aboniren, se e di që edhe diaspora na këshyrin atje në Gjermani, në Zvicër, Austri, Suedi, Danimark, Finland, Norvegji, Umorik, Respekt krejt të diasporës. në kontinentet të renë. Së lomë vëlloj për neve. Faleminderit shumë e Zoti ju rujt ku do që jeni. Amin o Allah.